Përshëndetje djema e vojza, mirë se vini në kanalin tem, unë jam Dilioni shqipet e mia, sot shqipet e mia jena rikthy me një video tjetër. Këtu jam shqipet e mia, siç e thunë me. Avdi, e përshëndetje shqipe. A di më nalë ti Avdi? Shqipet e mia, që Avdi nuk di më nalë, sa herë ta thirrë në video shqipet e mia, gjithë janë, gjithë mund shqipet e mia janë, gjithë, që shapëshe shok shok i rritë shqipet e mia. Normal, normal që vije bro, nëse kur kam kohë të vije, normal që vije, adin. Ja, Normal që vije, na vjen keq që gango lujtëm pak më me neve, lujtë e vllashko, shnosh herën tjetër. Okej, teleport shqipet e mia na bën tash. Shqipet e mia, nëse pëlqen këtu video, mos harroni bë like. Edhe subscribe vëzë. Po shpejt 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 klikoni në butonin subscribe shqipet e mia. E kena lujt një video me Avdi me një lujë me Avdi në herët. Opa, cila lujë Avdi. O kuku për neve. Po, e di, e di bro këtu. Shqipet e mia. Avdi, po le kishtë të tham. A bo me qëtu luja? Për me e kam. Lu e kena lujt iblis shqipet e mia. E kena lujt fort tona lujt horror, tash edhe kjo na dal me shitona. Po, normal, ja, na, që jena të bo, një ditë kam me na kap një në të bo. Kuhu, nuk dejna në shqipet e mia, bamën e mo me këtë loja shqipet e mia, se. Okej. A di kush e thot, këto ne thot në hater që, a din, Duka pranan. Okej, që do me bua de pull. Pull lever to exit. Okej, këto në shqipet e mia kena punë me. Ase a mafia. Me shejton, Allah. Po, Avdi e shqipet e mia, për Avdi në mësu shqipet e mia, unë Avdi e në mësu Avdi, apo? Ja, unë e ti e në mësu në këto lojna, po. Në kush tjetër nuk mundet mi luj se tutën. Hajde mrena. Që Avdi, më mësu në një flashlight, se më herë do në këshe. Na, po thot me vnu një vreni kamerë që atë. Okej. Ku? Një kamerë unë e përvrej qëto. Allah që kamera, vde, Allah këtu kamera. Zuti herë e boft. Po, u bllokuan derën e dhe ata. U hapte. Po mos e mshet derën, o. Mirë, kalle dritën. S'pas ka këto. Kalle dritat, vëlla ma mirë. Okej, shqipën. Okej. Niki edhe tri kena mi ngjit, ku janë tjerat? Avde, apo të kujtem diçka edhe Avde, be, qëto, be, poshtë 20 be, Avde. Kam diçka për ti. Avde, hajde poshtë. Apo të kujtem diçka qëto, hajde, apo të kujtem diçka qëto, ka dhënë? Ishtë të kujtohet, o bro. Na të me shku edhe tri kamera mi qitë nalt. Po. O vlla çka është ky flashlight o vlla s'po e ka tri kur gjë. Që në edhe një lëk edhe sovde o kalli be që drita. Veç pak bro se Okej, shqipe mia që ku këthym. Po shqipe që ku këthym se o vlla dhe dy do të mi vnu dika, veç pak do të me gjithë ku. Është kryjti dikush Avdi se do të dësh me nolë falë veti o në shqipe mia. Po ju nuk ishën se unë e baj kët atë. Se ju keni qaf jo fund të theme, kush o? E kini Avdi? Te ka. Te ka. Po be. A jemi në kanë kështu, a jemi në kanë lidhje. Kitë dhe një ditë. Shqipet e mia, hajgore po na bojnë, hajgore po bojmë se e dini që për të mirën tonë, e dini që ndo Avdi, e dini ndo zeqi. Po. E, Kur ti që ki. unë shqipet e mia kam Dhe they prefer from the one well. Tash do të me dal këtë jashtë edhe me marrë diçka tjetër te kamioni. Shqipet e mia, unë kam Windows 10 e më po për Windowsin 10 për 11 që të kom bëllë se ma i litë më përdor edhe lojat ma mirë, ma FPS shumë ma është mirë. Po ja, unë për momentin e kam 11 që jashtë si unë të ndrysë se po shkon, po më punon. Që po thot me marrë, grab dhe EMF. Kush të jo, ha. EMF. Po është veç kjo EMF një sekund. A që? Okej. Hajde. Hajde, hajde, hajde. Lëshoja edhe tash me hi këtu me këshy atë kina fantazma jo. Po. E kapëm një vëllokët. Dy. Tri. Katër. Katër. Pes. Gjasht. Shtat. Shtat. O, bablok be. Tet. O, vlla, kjo shpije, po kështu me ku ka mërdoj? Po na për qëllojnë edhe. O, kështë në në dritat? A dhe ti më nëra? Edhe një do të me gjithë. E di, e di ku është ajo ti. A dhe të dhuma tjetër ki, të ajo dhuma ku flejnë. Që, që të ki një? Ja, e ku marrë këtu. O, vesh t'i kolli që të drita shqipë dhe mja. Fofi e kam pas drita. Jo që po tutmi, po... Po s'pëshin në thëmë shqipë dhe mja, të në video del kesh, por që ato i të dhe të e... Mos o jashtë avde. Po, jo, jo, dhe një, jo, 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 s'ka jashtë. Dikun qëto? Jo, e kam morë. A veç pak prisim blokët një në garaj që aty. Në podrum është edhe aty veni ku ke ajo shenja e shejtanit. Ty për s'ka farë. P, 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 p. Më falni shqipe mje që për përdorë mi kësim fjalë. Po loja është vetë që shtë. Që? Ha, që, thash. Dingi dhe glus. Ta koj shanohen. Avde pse thuj avde? Avde! Ha. Ku mete? Investigate the bedroom, që që nalt jam. Podrum, po dhe me shku podrum avde. Hajde podrum avde. Bedrooms, jo jo, bedrooms bro, ashtu thon të dhoma fjetjes me bro. U fal po po. Që qëtu? The windows is fine. Po thot gjithçka është në rregull, ama diçka kërsiti. I should go check the camera, maybe I catch something. A do të shku me Shku te kamioni me këshyre kamera. Këto kamera, pas kanë kap diçka. Shqipe dhe mja, jo më tharrë dhe vëllai kishë da alle. Avde? Edhe subscribe, edhe subscribe, subscribe. Sa më shumë, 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 subscribe. Shtë më shile avdi, ha? Ka erdhë. Oj, Hajde. kështu avde, kështu kamera. Po, treta këshyre mos ka kap diçka. Ej, një herë kur gjë. Po thot s'ka ndoh, s'ka gjithë kur gjë. Okej, I can see the cameras. You have bad camera Okej. in the back row. Go to the yellow bedroom and fix the camera. Si u prish kamera, ta kajsha fantazmë me nonës që Me të dorëm, me të ardhë, ta martoj nonën, a martoj nona e fantazën dhe ju, be. Po thote dhoma e... A, s'ka dritë këtu. O, a më thënë të dritë, a, dhe, bre. A, nani, kesh kesh. Ja, A vëzë që tu kamera mirë është, gjithçka në që tu rregull. bro. Estone, ku je? Ku je bre? Që? Që, let's go, që qëtu? A ne, mu po mi la, a i theu gjithmonë e ho. Që ku të mbet? Ja, pështu. Ja, s'ka sen. Hajde shkojnë atë kamioni. Është kohë për më largu prej shtëpisë, po thot. O Gjigji, ma në fund. Long down a piece of the one desk and then leave. Që shqipe mja? Jam shili tilonit, ajo erdh. A vde le të letra këto, se po kohë që s'krijeti. Ah, shumë i leximit jam pona, din. Çapa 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 çapa. O, mo bre, i ka këto pa ire. Okej, shqipe mja. Long down evidence on the one desk and then leave. Ha? Që po thot? Good job today. Kujdo të te. Tomorrow. Shimi nesër. E kena kry për sot, po thot, veç për nesër. Hajde në borri këto, dhe në të mirë am shëllira. Je shimi nesër. Nata e dytë. Okej, no, gjithmonë nota e tretë është e frikshme, Aldi. New day, another dollar. Today I want evidence of you talking to a ghost. Grab the spirit box of the one, opa, kena me marrë boxin e shpirtit, shqipe. Kush të dhe, kush? Aldi, merre, hajde. Që bro? Qëre, merë edhe dhe që tu kena me ingue fantazmat që ose folin a diçka. Kaval, ku folin fantazmat, Avde, o Avde, more, o ku për mu, bu tuk në shqipe. A, Ah, ku e qa. Në podrum ka shumë. Të podrum për që është. Ta, Leave, largo! Leave, a, po me shpyr, yes, ik, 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 ik. Allah, I'm from here. O, Avdim, të në mshil! O, e bro, o. Po takoj, shë në po të ki bërë shumë qasi që po fantazmën e nonës. Ha, be, ha, po të mund të farë. O, Ah, erdhëm live. Should maybe head back to the one and check the camera on the PC. Kështu kamera në PC, po thot. Okej, shqipërimia. Qëre një i kuq e pove, Ku? Si e së bosh? që aty në kaminese. Let me grab a UV and check the lift's fingerprint. Grab the UV of the van and check the bedroom doors for ghost spirits. Ish something. A, me kësi dritë, bro, me kësi dritë e gjetë, me kësi dritë e të. So, Ajde, Avde, ma në fund shqipërimia që kjo dritë në dha pak daritë se s'ku gjë s'poshmi. Po me që dritë e shqipe na mujna mi pa fantazmat ku janë. Po ta pa ta pa ta pa. Ku është minol me dritat? Ku është minol me dritat? Avde. Po ma bëni qështu? Pse po ma bëni qështu? O, Avde, bre. Ku për mu? Reset the power box in the. Ah, në po drum, jo nuk shkaj. Gjithë më bo shkon. Ai ndreqe, së jam për masa ta mbruj shpinën. Keq, ja. Të gjithë më shqipërimia, dijet. Unë e hau. Avdja veç puka që më nejt. Ah, e shumë e dritën. Ashtë po thëtë ftat. Ftash shqipërimia. Only means the ghost like the basement. Po thëtë që se normal që kur është ftohtë di se kena dikon afër për shpirtave, bro, se di sa e din. O, Avde, bre. Shqipërimia, se të Avdia pa gjëm kena me nejt. Jo besë nuk është teks, bro, e si jashtë. Ah. Ai gore shqipërimia po bojnë. Të më thu ta. Hello, hello. Jena të mënu shpejt e shpejt shqipërimia me kry. Po jo pak është e gatë valla kjo loj. Dhe shka do në me butash? Po thot me marrë diçka, me marrë qëtan. Qa kjo? I saw cameras. Ku? It's freezing down there. Place them fast. Place dots in the request spots in the basement. Qëtë që e morëm, bro, do të me qitë poshtë në podrum. Merë se ti e ki ndorë, mu s'm ka qi kur zhavde. Ja, as mu s'm ka qitë sen, po e kena me kështë që, me kryesorja e kena, po nuk na i qetë. Gjithë gjithë e ka të rëbëdrumit. Qëto do të vlu? Katër do të vlu, veç në podrum, ama. A vde që të het? Ja, e te. Ta këj, që në moment. Qëre? Es është najt. Head back to 5-1. Që head back to the van, ha, me shku te kamioni. Ta këj, që në moment. Geto, largo për këtu i pëllat. Po që s'po du mu, a. Kush mu të rënjeti, a? I shall leave for today, do të me u largu po thot për sot. Jam shili derën në ne. Delni, delni. Unë e mshili derën, unë e qili derën, unë e mshili derën, unë e qili derën. Phantom. E së këshyre që të bro të lera të shme këshyre, s'ka. O të të e s'ka. Hajde vëtë del jashtë. Dil të mëre, Hajde. Ah! Unë la! Unë la shqipë të mjavë dhja. Mirë që erdha, janë në kamion këshna. Good job last night. I caught the voices through your spirit box. Shka sa vde? do të me fol me, na do të me fol me shpyrta tash. Today I need you to check the E EMF. A vde? A vde? Aman a thu ta lo? 2000 euro i kam bo nga aman në ruj mirë. Okej, hajde me shkë që po thot use EMF Okej. in the basement for ghost evidence. Anita vde? Po, hej Musalin, sigur ta i ki. Fuck. Është ftohtë shumë. Ah, bra, telefonin e nonës. Se po thot telefoni po cikran. Kush me telefon kusht? Telefoni, al, telefoni, po të ngra. E ki po dhe ato, që po në të këthitra. Po, si shtosh, bro? Oh, Po! Ah, qëre, qëre, qëre. që, leave, largohu. Di? Që po që që mu largohu, më kip që lera. Dera qel, No. pjena. Au, ekom. Ec. Do të shumë i këshur kamerat. Do të mi këshyr kamera. Atë bëk. Po, Ani, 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 luj me, luj me. do. Po dhe po në gjitha ho. Gjitha avdia kam e shtime editur që vëllë me video. Këtë avdia kam editur. 700 këtë vi avdia thëshin e editimin. E krep të krufix. A, kryqin me mora, a, kur t'kena punë me kryq, vlla, sa puna mirë. Avde. Place the crucifix in the required spots in Come on. the basement. Po më në kryqin avde se mos po më ap. As mu s'ma ka jap, jo veç e kena kështu me veti. Plus, A, në podrom. Po dhe po gjithë në podrom që këto senet e këqija në podrom ndodhim se a. Çfarë kryqi o sot i mall, që qyrë na jena muslimanë o vlla, s'ma bën sen kryqi. Po mos më po dil për jashtë se këtu mund me ndodhi diçka tana. Grab the tool, stop him. Do të me këshyrë që... Pa! Më qëndira. Hajde. Fshiu. Ku mu të më fshi? Unë më fshi, avde. Ade që më shpejt, avde. Ku mëre? Që më re? Ah. O po çfarë zoni? Avde, vret, avde. Ah. Look ghost evidence on the van desk. Hajde të me shkua pe te kamioni. Ua, avde, bre. Që hajde, hajde bëne ti. Si më të dhe këni më shqipë dhe mjetë që shumë të ke përpora. Më mendova mo. Po shakibe, shakibe. Close the one door and leave. Mshile derën edhe ik, po thot. U knaqë më. Dita e treta, e katërta, cila ditë kjo? Your guys are so close to catching him. Jeni konë gati për thë me kop. Heard paranormal activity on my monitor from over there. I heard paranormal activity on my monitor from over there. I'm sure it was insane last night. Talk to the ghost again. Thanks. Do me shku me fol avde. Hajde shka avde fal, hajde vllavi jam, hajde vllavi jam. Use the spirit box in the basement haunted room. Spirit box, që tanë do të me përdor. Që e murra. Unë e murra 3. Gjithë avde podrume, e ki po gjithë podrume e hojnë. E hojnë. Po, ose në podrum është shumë keq që janë çto sene që ndodhin në podrum. Që avde të biskë fort, shirë për mija. You should have come back. Nuk je tash në këtu, po thot. Të për na ka thonë, a? E për ka zonë ne shoot is made were close, so catching him. Check cameras in the one PC for ghost evidence, hajde. We got proof he hasn't is in the house. But we need more proof, we need to end him. Grab candles and lights of the one wall. Do të mi marrë tash qirit edhe Me? me i po dhe shkripzën. Kena marrë edhe do të mi marrë qëta me që paku janë edhe qëta qirat. Me i marrë që me i vendosën podrom. Për ti më rëndon qilës, se rrëva këtë shkripzën ku më rëndon. Jo, ka lidhje, unë i ku marrë, i kena atë dhe i kena. Jo, kënina, për se gjithë për ngatrojna podrumin. Do të mi vendosë që këto. U avde bre! I kam dhe ik? Ja, hajt. Fshiu. Hajde. Hajde vëdhe nalë, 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 kum që vërët. 7, 6. 4, 3, 2, 1. Aty Ta punë... kapim dobe. Jo. Ja, kështu. Investigate the summoning circle in the basement. Me kështu që ka ndodhi me atë rrethin për dëm, që ka me ndodhë? Po ka pe që dritë pasha lojnë. Qëre hapa ka shtu qeni. O qenë! Qeni bëri qenit! Weird, that's not normal for a ghost that looks like a demon. Po që se është? I shall long the down and finish my job tomorrow night, things are getting too hard. Po valla. Po thot, di, nata çdo natë ma shumë po bëhet ma e vështirë. Po. Amaj. Avde kështë punu që shtë. Po më dhe të puna. Avde një të rojde. Ja, kurs kisha punu. Avde. O të dhe rojde, bre. Ja, kurs kisha punu. Kurs kisha punu. Avde. Ma, avde, ma. Okej. Close the one door. Që lidhjerën dhe. Ajtë. Unë bëj këshyri kamerat. Nëse, s'po s'ka them. Okej. A pe ta sa herë edhe sa kena më punu. A, sot ka dita fundit. Bravo dhe GG. Ja, u, dita fundit. Once and for all. O shkua për me vro, avle. Avle në gjyna për me vro. Go to the basement and light the candles again. Me shku në podrum edhe mi kall qirit apet, po thot që kem atje. Ma dhe i muro qirit. Qirit, avle. Qirit janë atje, bro. Po. Veç kena mi kall, kjo po thot kena mi kall. Oh. Po, këne. A pikolla vde te apo jo pikolla ne? Po të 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 se ti ke të bo video. A, dhe. Pa, Ah, e ka pa një thëmija, në avle. name, në emër të Zotit e që ka i të folë, bre. Save this house from evil spirits. Amen. Amen. What? Mos i manë është Allah kjo loja. Wait now, let's get out of here. Të largohemi këtu. O, më në drita, avle. Rats, you got the ghost. I'm Fred. Po se, E keni ko fantazmin, po thate, jam i krenor. Oh, po faliminer. O, fantazma nonën ty. A, ke shqiptë e mija, që ke veti shqiptë e mija, nëse ka pëlqy, mos harroni me bo like, avde, Edhe subscribe në zi. edhe shihemi video tjera. Peace out!